Të nderuar miq që dhe mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur në këtë mbrëmje të parë të kësaj jave e hën 26 qershor 2027 si gjithmonë në shoqërinë e Gonit dhe Xhefrit. Po, si do ta fillojmë? Si doni ju ta fillojmë më saktë? Lajme ngjarje ka plot dhe për fatin e mirë ne shqiptar dhe i prodhojmë. Sot kam dëshirë të flasim për liçenin e Pogradecit. Aty ku rritet peshku me nam botërore Korani famshëm edhe Belushka. Mbi të gjitha plazhi i pastër i Pogradecit. Po. Sidomos një kronike e zgjeruar më pëlqeu në Uçkat, një ambient i shkëlqyer, bashkia. Bravo kryetari bashkisë. Po. Plazh publik mo kishte bërë në Pogradec, 3-4 të liçeni takojnë popullit me bukë me vete me çadra. Atëherë të ndjekim kronikën. Thank you to the jury that Mondi, urgentisht këtu në studio. Urgent, vendos mikrofoni, Klodi, hajde këtu. Pas ka fituar çmim me filmin, me këtë filmin Festivali Ballkanik i filmit me metrazh të shkurtër. Çmimin e parë, kupën e festivalit ka fituar po në Pogradec. Mu thash se ishte po Mondi jon. Po më prisja të hajde Mondi dhe presja më pamë nga liçeni. Ku do bëm këtë surprizë? Si ka fituar fshehur pa ditur gjene. U prandaj të tha ty të premten duat iki. Unë shikoj njështë po binte cilësia e Mondi, emisionit të. Hajde, hajde. Mondi këtu. Hajde këtu. Hajde këtu, hajde. Po njëm cilësin e Fejkofi, sa binte dhe Edmond, mere me film. Edmond Mandro, regjizor në Vision Plus, por përkatësisht regjizor i Fejkof, i kësisht është një djalë me shumë talent, ka regjistruar, ka produar më saktë, disa filma, qoftë me metrazh shkurtër dhe metrazh të gjatë, dhe ne jo vetëm thjesht që jemi bashkëpunëtor me të, por është një kënaqësi e madhe. Jo thjesht e jona si bashkëpunëtor me Mondin, po edhe e televizionit Vision Plus, sepse në fund fundit duhet kuptuar çfarë do lloj që ne diçka që ne prodhojmë në fund fundit, ne jemi një produkt i Vision Plus dhe i takon patjetër dhe Vision Plusit të mburë dhe të krenohet që ka talentet të tila në gjirin e vetë. Apo jo, drejtor Xhefri. Mondi! Bravo Mondi, urime Mondi. Tani, fitove kupën në festivalit. Po, ky është një festival që ti, ky është një film që ti e ke patur dhe në festivalin e Kanas, mos gabojem. Në ka qenë edhe në 9 festivale të tjera. 9 festivale të tjera. Dhe ditën e premte apo të shtunën rëmbeu këtë kupë. Të shtunën, të shtunën. Ditën e shtunën rëmbeu kupën. Bravo të qoftë që ti je djalë shumë i talentuar dhe bashkëtori i ynë. Unë të pyes ty, ku e gjetë kohën që ke prodhuar filmin? Ja kam marrë Vision Plusit. Ja kam marrë Vision Plusit. Ke marrë Vision Plusit. Ke një drejtor këtu, ke një drejtori këtu, çka pilafësh këtu? Po kam vështirë që e di. Është nder dhe kënaqësi, sepse që të kesh kolegë të mirë është mirë. Kur ata janë tavë dhe talentuar, kënaqësia është gjithësh. Bravo Mondi. Me suksese. Bravo. Bravo. E shtyve edhe 2 muaj. Çto kesh më parë le më. Ja shpëtoi edhe Mondi nga pushimi. Se kush e di se çfarë ro bravo djo, por se pyetën për lekët, mori lekë? Po jo pasaj. Ajo paska qenë, ai paska qenë festival për ty, mor Xhefri. Se ishte festival filmi dhe kulinarie. U bë ku po kush e po? Por e shtyeni deri te diell. Tash më ka mbaruar. Mbaroi. 21 me 20 me 25.
po me 24. Dhe të vim në natën e fundit në festival Gjirokazës, më ndryshe. Është mirë kur dëgjojmë për bashkëpunëtorët tanë që vlerësimet të tilla me peshë dhe emër, dhe duke qenë një ngjarje e tillë nuk mund të rinte pa kaluar si fillim, si hapje e fejkofë në të mbrëmje. Dhe të vazhdojmë me atë që është buka e përditshme. Që na i falë, po. Ajo që parashikoi drejtori i Fejkov, ndodhi. Gjici u arrestua. Ha? Lajmi trisht. Po pse u arrestua, mërë Gjefri? Ti the, akti nuk është i dënushëm, është personal. Kishte elemente korupcionit, brenda. Kishte elemente korupcionit. Ja thosh ajo, më vëri, dua një... Dua të fitoj një tender për sterilizimin e qenëve. Po kush të dëgjua në asnjë moment? Po si ta dëgjonja, kishte ngojim... Po ja thosht e me shenja, agoni. Ku të lutet, du ma thua që kërështë e jasi kërkojët tenderi? Jo, të të... E më që ven qenë me një këshu? E kuptova i thëjnë, në fund do të afirmos që... E kuptova i dhe... E afirmos i në fund, pas. E më qarë... Jo, jo, mirë, mirë nuk temë. Si së duhet korupcion? Jo, jo, korupcion, për korupcion me fjallë. Po, po. Po kjo... Se kjo s'ka, se kjo e kështë gjiruar gjithë shka. Kush kjo? Kjo vajzë, kjo vajzë e? E, ajo është registruar vetë këta materialin, pra ishte kurth, si të thuash, se që po interpretojët. Kurth? E, po ajo si e priti këtë lajme. Nuk është duhen dhe duhet. Ha? Uli kokën e duhet. I shkreu i bashkisë Kuksit Safet Gjici do të qëndroj në burg deri në përfundim të hetimeve. Ndajti prokuroria e posaçme përfaqësuar nga Manjola Kajana ka ngritur akuzën e korrupsionit pasiv. Duke mbuluar fytyrën, në gjykatën e posaçme u paraqit edhe 40 vjeçari Al Makaçi, ndaj së cilës gjykata la në fuqi arrestin në shtëpi për akuzën e korrupsionit aktiv. Vepër penale e cila parashikon një dënim nga 1 deri në 5 vjet burgim. Ndërsa, akuza e korrupsionit pasiv për Gjicin u ngrit pas daljes së videos së dytë ku kreu i bashkisë premtoi vajzës me të cilën kreu marrëdhënie në zyrë se do ta favorizonte në përfitimin e një tenderi për sterilizimin e qenëve të rrugës, një vepër kjo që mund të dënohet nga 4 deri në 12 vjet heqje lirie. Pse pasiv? Zë po rinë. Çu çu atë. Ti s'me vesh fare nga lidhë të përlitë. Nuk kjo për fytyra, e vetëm dojë në kishë mulluar, mesë, e? Në shumë në tësë. E ma po... E më lërë të shqisë. Dhe jo, po... I madhi si e priti këta. Ishit bashkë këta një në fundjavë, vea. Ishit bashkë, vea. Bashkë ishë premten, po... Si e priti... Ate që më beri Safeti, tha. Se beri jo një Safeti? Jo, ja beri ajo Safetit, po ky pasaj më bambë një... Orë qarë faj ka kyjë nëse të ashtë më kujtëtëm? Në gjësia është individuale, o koni? Se s'ka fare... është kryetari partisë. Për gjithë jetë, më vla. Unë të kam venë në kjo detyrë. Ma është përdorove. O mundi, pashkoj mos e priti me që edhe ti ke dopsi, ishtë bashkë në kërë që përgadet. Në fakt, video e djeshme e kam bërë gjatë momenti arestimit dhe gjatë gjithë kohës në vazhdim të ngjarjes së arestimit të ish kryetarit bashkisë së Kuksit, Safet Gjici. Ndërkohë që dëgjohet edhe valjat edhe motivet po, dëgjohet. Të qarkut të Kuksit, në fakt është kryeministri Rama që dukej se ishte kryeministri Rama që dukej se e kishte ndoshta mendjen diku tjetër. A ka qenë lidhur me ngjarjen, ndoshta ka qenë ajo, sepse të gjitha mediat po flisnin për të. Ku ishte këtu në festivalin Gjirokazës? Por pa ata Kastile kanë që hapën me Kuksin. Po. Është një ngjarje e madhe. Ëh? Është një ngjarje e madhe festivali Gjirokazës. Po me Kuksin do të hapin. Me Kuksin. Janë djerë të turpruar ata Kuksian, Gjefri? Usjana, jore, përgjësia është individuale. Nuk ka lidhje. Ata thonë që ishte organizuar, kjo vajza është organizuar nga Berisha, nga doktori. Doktori? Eure. A ishte një dashamirë mirë, se beri dhe foto me doktori. Dhe zërë që ka shkoli me robaze. Qa ka shkoli me robaze? Se rëzishtë ka tje. Ue? Me robaze, a do pjëtet Berisha për takimet me Almën? Po së është Berisha këtë? Po kërë është e... Se dhe doktori ishtë takuar me Almën. Që... Mero...
Se zdinde ajo, doktori e mësovi si bet, i ka qirë. E për që është takuar me fjallë? Do... E, që është takuar. Se do të talidh me një gjë pak më mbrapa, kuptona pa jo. Po tani, ky që ka korruptuar, e ka korruptuar këtë vajzën. E ka detyruar, po kajtë ku kjo me qef. Se shpë nëse vati njëra jo, e ka fajtur disa herë. Qa thua mu? Disa herë. Disa është bindur qeni. Disa është bindur tenderi. Bravo, që... Tenderi zbindet me të parë. Ti kujtoj që merë të firma më një. Shumë di unë. Po jo, moni, kalon në disa etapa. E ku thonë, që... Filon edhe... E pa se, këshu kështë thënë edhe kjo vajza. Qarta? Herë në parë shkova, ja. Me detyroj. Zbardhë dëshmia vajzës në video skandalin e gjisit. Herë në parë më ngacmoj seksualisht. Të dytën shkova me dëshirë. Mendova se më do. Po mirë. Qa ka këtu këtë mes për? A zhja me jakëve, ja fusin kodër. Me ne lindur me atë që thamë që Berisha në ka përdorur këtë halë. I të bombat të tjera, Gjefri. Më qarë bombat të zhina plazë, a u përcitin i këto. Por e se rëzishë këtë jo. Po dojkim e... Po përse, oni kam bombat në të mati. Po kush i ka? Po si kam bombat, i kam Milain Zeka. Që t'i dhe Milain e ti? Po Milain. E kam dhe mi këto. Urdo. Sali Berisha, dhe jo vetëm, e ka shantazhu në zyrtar të lartë shtetit shqiptar duke kapë në flagrancë me një X-femër po ashtu që është shumë personalitetin në Shqipëri. Na e dim shumë mirë se cilët politikan kanë qenë të shantazhuar në për afera seksuale me njëri tjetërin. Kjo dihet në Shqipëri, dihet në Kosovë, me emra mbi emra, por gjithë që shkret u bon kurbani krejt këtyre aferave seksuale. Une po ju them një diçka që kam marrë para dy ditëve një dosje vuliminoze të përgjimeve telefonike që shiku prej vitit 1997 deri në 2008 i ka bërë ambasadë serbe në Shqipëri. Dhe me posë se qëfar afera shka mes personaliteteve meshkujt dhe femra në raport me agent shërbimit sekret serb njeri vllahtariset. Kështu që vetëm është momenti se kur do i plasin bomba tjera. Gjefri, po pëse ka shumë bomba, ka që thota i pritin bomba, pas ka që nga vitë 2000 ca, e që nga bomba me serbet këta. Në të nëthe shtatës, bomba. I ka në vërshpjet, ashtë në fillë. A një këtë plasin të bomba në... Se varë si plasin ato. Pa në dhe mos ullë vend e pa vend, gollin, se s'dijet. Ka se të kapë... Në të cefën për të zohet ty, se ti s'ke nevojës për bombë komplet, të një sopë. E di kje kështë... A? Një sopë. Dhe i ke përleshë, e? Pa se është nga e bomba, jo. Ma bëdo laki e ti. Meri kontekstin, o meri kontekstin, o Gjefri. E, është në konotacion tjetër? Po ka konotacion tjetër, mos e sfej për bombë fizike. E, bombë. Bomba do më dhe njarë, ja do e në bombë. Ka që gjurë. E, kuptove sa do të është e Milaimi, apo ja? Kuptove, ata që. Po. Në që konotacion e kishe. Shko të ta thejmë, për këtë dyshon aji. Po. Këti i publicitet më ndi. Edhe ne ndajmë lajmin e bukur që tre policët e rëmbyer nga Serbia sot fituan lirinë. Edhe pse në Kosovën tonë i thonë kidnapuar, vetëm Shqip nuk është kidnapuar. Kidnapuar, thot kryeministri, kidnapuar, thot ministri i brendshëm, kidnapuar, thon gazetarët. Edhe ai që se di, thot andikapat. Na i fjalë lart e poshtë edhe ne nuk e themi mirë. Por nëse do flasim Shqip, kidnapuar nuk është Shqip. Pra, i rëmbyen. U rëmbyen. Dhe ata u kthyen, ja, shikoj, shikoj lajmin, bravo. Shikoj. Tre policët e kufirit, të cilët u liruan nga autoritetet e Serbisë, arritën në Kosovë përmes pikës kufitare të Merdarës. Pasi kaluan kontrollin serb, ata u pritën nga makina të policisë së Kosovës dhe u nisën drejt Prishtinës pa dhënë asnjë deklaratë. Serbia i liroi tre policët e rëmbyer, Rifat Zeka, Beqir Sefi dhe Mustaf Shemi, këtë të hënë pas 11 ditëve në paraburgim. Vendimi u mor në gjykatën e Kralevës, e cila vendosi gjykim në gjendje të lirë për akuzat e prodhimit, mbajtjes dhe trafikimit të palishëm të armëve dhe lëndëve plasëse. Edhe kush reagoi i pari?
Kush reagoi i pari? Ai që Lirovi, kush do reagoi? Po, ai që Lirovi. Dëgjoj me kujti ti se kush i Lirovi? I Lirovi. Po, prita për dëgjoj. Lirimi i tre policët Kosovës reagon Rama. Lajmi i vonuar, s'do lejojmë një Donbas balkanik në zemër të Europës. Qa është Donbasi? Qyteti... Ukrainë. E Krajinë, ati ku bëvet lufta me madhe. Tani, kjo që po është shumë, se këtë kërkon Serbia me... Në Trovicë. Ajde, mi... Për më avasht që të... Mësoj dy gjera... Mësoj dy gjera, për më në... Jo më në korend të njarjeve. Jo, në korend i kam frikë. Ne, mirë. Po, për dhe po temë se... E... Qa të po mundi? Mos flisim budalli që të po dëgjoni qa ka thënë doktori. Qa ka thënë? Pa! Rëmbimi në teritorin e Kosovës i tre antarëve të policisë së Kosovës u zgjidh. Gjykata e Kralevës i liroj ata. Duhet të falënderoj qeverinë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Bashkimin Evropian, NATO-n dhe kryeministrin e Hungarisë Viktor Orban, të cilët kërkuan lirimin pa kushte dhe të menjëhershëm. Nga ana tjetër, unë i bëj thirrje autoriteteve të Kosovës të bëjnë çdo përpjekje për shpërshkallëzimin dhe tensionimin e situatës, për rikthimin te dialogu dhe marrveshja e orit. Dhe do të dëgjojnë Berishën ata në Kosovë. Po këtë do të dëgjojnë ata? Ha? Këtë do të dëgjojnë. Po pse është të bashkuar të Amerikës dikuan që u lirua këy? Se dëgjova dhe atë presidenten. E çfarë tha? Osum Osmani. Osmani. Vjosa. Vjosa, pse nga trov me Osum? Vjosa. Edhe ajo kështë thënë që falenderoj. Dëgjove ti çfarë deklaroi? Po, falenderoj. Ha? Po çfarë është mos më njoja? Po se din kush i lirë. Çfarë është mos më njoja, Jeffrey? Vesi më poshtë. Fol Vjosa, fol. Lejoni që fillimisht të shpreh falënderimet e përzemërta për gjithë punën që kanë bërë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për lirimin e tre policëve të Republikës së Kosovës, të cilët po mbaheshin të kidnapuar pas kidnapuar të agresionit që Serbia kishte kryer ndaj Republikës së Kosovës, siç e dini tashmë ata janë mirë dhe duke u Në qofë se nuk e keni qytetarin dhe të kuptoni se kush është heroi real në këtë mes, lere Shtetet e Bashkuara të Amerikës e Bashkimi Evropian e NATO e cingli mingli. Dëgjojni Bruxellin se çfarë thot Bruxelli. Dëgjojni. Lirimi i policisë, burimet në Bruxell, Rama influencë të drejtë për drejtë. Ça doni mama? Ajo kujtohet më çfarë bëri? Ça bëri Jeffrey që? Ha? Po si kërcënoi? Rama, Qovi romanën i kadares, mara, kro. Ka? Krush i të ngrirë. Krush i të ngrirë? Sa le të zovja, ju. Direkt, e? Pa qartë, se i thaj që nga këtë moment ngrirë mardone tona. Të të erë të ngrirë. Ha? Qa kërëse një mi që ka dhe? Kush e më sërë. Bravo, Edi Rama. Po e bravo një këti buri që ke këtu. Bravo, Edi Rama. Qa bërë, Edi? Po unë. Ti, the, ti dhe librin. E kishe ti librin krush i të ngrirë të dhe? Jo, ata mora në Se kështë në bëjtë e... Ska më në bibliotekë? Po, Berisha këtë ndërhyre në Ramës e kështë e kjojtë ndërhyre në putë e brëtë shumë. A ty ka të drejtë. Ha? A ty ka të drejtë. Doktori? Po, gjdo. E pëse ka të... Ha? Po, gjdo kjo... Jo, Rama? Dhe... Si? Si, gjdo Rama në Kosovë? Gjdo doktori që i fletë Ramës. Që i fletë Ramës? Dhe gjore, jo, dhe gjojtë. Dhe gjojtë. Por unë jam sot këtu gjithashtu për të denuar ndërhyrjet brutale në punët e brendshme të Kosovës të Edi Ramës, sulmet e ti të përditshme ndaj qeverisë së Kosovës, përpjekjet e ti don kishoteske për të marrë një rol në këtë problem të madh, rikujtoj këtu se Edi Rama me ardhjën e ti në pushtet u bë krah haptas i Miloševićit dhe projekteve të tij Serbisë Madhe. Ai u bë një nga promotorët e ndarjes dhe ndryshimit të territoreve midis Serbisë dhe Kosovës. Edi Rama. Lere Mondi, Mondi. Del me deklarat. Lere Mondi, Mondi. Lere tesh. A doktor. Do i flasësh ti doktorit apo mos? Policia ti. A doktor. Mos mi larmua të. Mas, doktor. Pa bësh. Mas çfarë fut kotë doktor?
Jo gjithmonë kot. Tani shiko se është si tani të ndodhi një problem ti po. Në shpinë tënde, unë jam vllai yt e unë mos të flas për ty. Jo, po shoku. A më kam veshën të veshin e kemi lart pamës doktor. Tani. Ja, tash. Tash lart pamës. Mos e ha ja ku tash. Çfarë? Po të lumtë. E themi fat i madh që kemi jo doktor ti e sulmon. Fat i madh, mos e kishim neve këtë. Në qoftë se kishe ndërmend 25-ën me këtë çështje. E dëgjove doktor, kur iku ambasadorja ambasadori Yuri Kim. Ça tha? Në 4 korik që është festa e Amerikës, 4 July. 4 July është. Në 4 korik ka ditën e Dia di Roma, jo në kota Amerika me Dia. Independent Day for my country. Independent Day for. E çfarë do bëj ndatë 4 korik? Festës. E do i festoj Amerika ditën e Dia di Roma. Po më tani na ndihmua kur do çka kem. Pse ma bën këtë këtë se ke e ke shumë veri çka. Do jetë shënuar për të shqiptarët dhe të rroftë ty viza 10 vjeçare. Në datën 4 korrik hiqen vizat për shqiptarët me rastin e diturjes. Çfarë thua ti? Ja çfarë thua ti? Ja këtë. Unë e dëgjova që me rastin e ditëlindjes së Edi Ramës, Amerika vendos heqjen e vizave me shqiptarët duke filluar nga viti 2025, se janë zgjedhje të përgjithshme, nuk e përdor Rama tani. Pse ta erdhi kot tani? Datën se mbaj mend, ja shikoj. Tani e shikoj. Ah, Xhapri. Është mirë. Ke të drejtë. Po jam sorry. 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 Sorry, në 2025-ën duroni. Ashtu. Dhe jo, më pasaj të diskutoni se pse duhet i fusi hundët Rama në Kosovë? Rinjo, jo, hundët, po Rama edhe vetë futet i gjithi. Qa të zdojnë, ku ka aty shteti Kosovë dhe shteti Shqipërisë? Ne një jemi. Për së botës si jemi gjitha se kur jemi dy. Diskutojnë bulla ligje tani. Ja, dëgjohet tani justifikimin e real. Dëgjohet. Se e merë një letë. Prandaj, është shumë e rëndësishme që ta kuptojnë të tërë ata që flasin për vëllezërit të mëdhenj, vëllezërit vegjël, tek ata që kërkojnë arsye të mos arsyes në vazhdimësi për të shtyrë zvarr këtë proces, se interesi ynë kombëtar, interesi i Shqipërisë si shtet, kërcënohet nga kjo situatë. Dhe ky rajon nuk është as i Albinit, as i Aleksandrit. Rajoni është i popullit, i shteteve që e popullojnë dhe që administrojnë. Dhe ky rajon ka vuajtur boll nga nacionalistët, nga nacional folkloristët dhe nga përplasjet e vazhdueshme, cilat mundet të kenë pasur justifikimet e tyre në kora tjera, por si kanë më sot kur sot jemi në mes të një Europe që kërkon me çdo kusht mbështesë. Paq, dhe më falni, po për ta thënë deri në fund, kjo situatë i shkon për shtat vetëm një fuqie, që është Rusia. Nuk i shkon për shtat asnjë tjetri. Kështu që unë jam i gatshëm të takohem me Albinin në çdo moment, ju kam thënë, në nivelin personal s'ka si problem fare. Dhe po të jeni prezent kur ne jemi bashkë, ju mund të habiteni se sa mirë shkojmë, por në nivelin konceptual kemi probleme edhe probleme të mëdha shumë. E kam fjalën Xhefri. Për shembull, ti vllai im po, po je kokre trapit. Dhe nuk, ku vete unë me shoqërinë time, thone, ke marrë edhe trapin me vete? E thëmë, po kësh vlajim. Të pranojnë këta ty? A, ju thua ti vlajim. E. Të më pranojnë se s'menën. Edhe pse... Edhe mund t'i. Më të shia, isa. Ca shemë, për këshu që të bingë. Mundi. Vimë në pjesën më të bukur të emisionit. Po, ka arë momenti. Publicitet. Dhe do vim të kë një lajmë që duhet të ndajmë bashkë. Tronditës. Po është tronditës. E vërtet tronditës. Pas Mongolisë, që është shteti numër një në botë për baktitë e imta. Po. Ne në botë jemi të dytët. Se është e këto, është me frymë të popullsisë, a e vëni, si mafë. Po, në frymë popullsisë, po. Ne jemi të tretat të katërtët, po. Të kemi patur një shtim të jashtëzakonshëm të baktive të imta, por në këtë vit shikohet një rënje jashtëzakonshme. Rreth 20.000 kokë bakti më pak se sa viti i kaluar. Dhe kjo ishte ata. E pse habite shirë? Pse habitem? Kush por, pon? Më falë, delti të shmrave të direve nga Tirana, por i këtu brendë. Po po vete. Po në i lokal, rrëte. Po më thua i lokal që s'kam ishtë në edhe. Qa thua? Pse thua? Po i kom rapa dajti njërë. Qa thua ti jo? Që bërë dajti të këtë? Po këtu e. Uuu, prandaj ngusën shtyën e shtyën makinat në trafikë. Qaf mollë, rrath, po ku... Nuk ka njeri që sa mishë, po? Po
tyre ka filluar ju anë dhe makina do. Sa tema mbështit se do ta çojnë në makinë thot. Pastaj aja makina çojnë në vend. Shikoj, shikoj. Mandati i dytë i Rilindjes sfaroz blektorin. Rezistojnë vetëm Gomert. Po këto janë lopë, ç'a bën? Ne janë ne në blektori, po blektori futen dhe. E. To janë gjedh. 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 Po mirë, rezistojnë vetëm Gomert thot. Ata rinë dhe pangrendësh këtu. Në qëllësinë e gomarit e kemi të mirë. Pa ndaj mbajtë si shëmbull. Po qarë, mirë, thu. Rodh gomari. Ha? Interesante. I fordro. Dhe e di që me zi e pris një kendin e tëftuarit të tim në studio, si gjithmon avokat. Avokat? Kënajsi. A, dhe jo. Kënajsi. Qiko, kënajsi, ma. Në kjo se ti më ndërpret tjara, ka me të vire, më ndërpret. Ja më ndërpret mua. Ja, ja. Në mua keni apsirën avokat të flisi sa të donim. Po prito një minuta, i mban peng policët, po të gjohat jetër në drejnë fungë, i mban peng policët që të kërkojnë ndrim. Merë një policët, në shomë një ata. Kur e shomë ata? Po ja, ka kurë, nuk ka pa pazar. Dale të lutë. Avokat, nuk shkene vëtë që të cohesh, e më presim avokat, që të cohë dhe pashtu lidhe mirë që të falim derit, regjia, falim derit. Avokat, shumë faleminderit. Do ndalemi në zhvillimet të tjera, derisa që thot avokati. Po kjo, ani, ani, po ja bëj. Po ja bëj, mundi. Nuk do bëj. Po ku ja bëj? Ti më bëj më. Faleminderit avokat. Ti më do. Faleminderit avokat. Ku të më mbylli? Tani më shpjegosh mua, Jeffrey. Po jetë ku është Mona? Mona, e. Po Monika kryemadhe. E çfarë ku është? Ku është e gjendat? Po jos. Se gjendat? Po jos. Ja, je për mundi. Mirë më njësë si të gjithë. Ku jam? Traget. Ha? Traget është? Jo. Jo, është në aeroplan, që traget? Ha? Traget duke? Jo, që traget? Si, traget me aeroplan, po. Dalë më dalë, pas ka dhe të enda këshu, më anë, është qarë. Hu, mos është... E më shpipush. Titaniku. Titaniku është mbytur. Mbyt. Qa thua mundi? Jeni budalit të dy thot. Pse? E pse? Është në balkon. Një naj bere, mundi. Është në balkon, mërë, balkon. Ke marrë dhe balkon, mërë. Ke marrë dhe të shmim, bravo. Aja, mundi të akzot dhe të shmimi, pa në balkon ishte vërtet. Si e gjetë ti, ma burit. Bravo dhe gjavë. Si filloj kjo javë kështu? Po, lërë. Kishte njëri të agjente atë se ku ndodhe i mërë. Jo, më gjenjëm një tenda atje, bërë. E, në balkon, në balkon. Bravo, mundi, falem deri që në amzore në kjo si po. Jo, jo, mbyllë e gonit të... Ishte gjithë shka për këtë mbrëmjet partë kësajave, dashur miq, le ta quajmë si që ka filluar me djel tjetë, jo shumë vap, jo shumë dzetë se... A, bravo. Kemi po, kemi po rigu, kemi po rigu. Na provëllon dhe kokën, ne shqiptarë digjim shpet, va koka. Për të mbrëmje, ma unë e Jeffrey, natë e mirë. Natë e mirë.